Bura e bardhë mbuloi Finlandën në zi. Veç të ftohtit banorët e vantas së këtij shteti kanë edhe mërzi ndaj pondezin Qirin afër flamujve në gjysmë shtiz, pranë shkollës ku të martën, një 12 vjeçar vrau një shok të klasës e plagosi dy bashkëmoshatarët të tij. Njëra nga to është kosovarja Alisa Seferi nga Mitrovica që sipas familjarëve gjendjen shëndetësore e ka fort të rënd. Po, gjendja vajzës është jo e mirë, është e keqe, doktorat qysh nga fillimi s'është që na kanë dhënë asnjë mundësi, do më thonë, për jetesë. Ndonëse po e heton rastin, policia ende s'ka dhënë ndonjë deklaratë zyrtare mbi motivet e kësaj ngjarje. Megjithkëtë, fëmijët disa prej të cilëve shqiptar e pan rastin teksa ndodhi dhe patën nevojë për psikolog. Nëna e njërit prej tyre tha se djali i saj mori trauma. Djali ishte duke qarë, kur më ka pa, më ka ka për qafe, mirë i qeci, hutum, në shpitani ka fillu me të regu që ka ka pa, në marë mësusët të më thonë në për klasa, ta i kom pa shtrinë në tokë, po ma shumë nuk ka pa. Finlandezi i mitur u kap më njëherë nga policia ndonëse s'mund të dënohet. Kjo me që si pas ligjit atje, fëmijët në 15 vjeqë nuk marin përgjithsi penale. Dhe nuk është se në shkolla ka, si të thuash, siguri ku ti kontrollohet fiziku jo, dhe më të në qarë fut brenda ose qarë nxirja është, ju besohen nxënësve. Dyshohet se arma me të cilën dorasi shkrepi mbi nxënësit e klasës së 6 u mor nga një familjar i tij që e kishte me leje.